Shiqimin nga harami edhe shumë çka që janë ilaçe të rëndësishme. Ndërsa shenjat e zemrës së shëndosh. Është shumë e rëndësishme, apo është një pikë që faktikisht me këto për shkak që kohës më përdon më tepër, po i ceki se dikush kish më pyet hoxh, a ka në far elementi, faktori në vag, në kanor që din elementet cilat janë që zemra është në rregull apo nuk është në rregull, apo shenjat cilat janë aty, po i ceki disa prej tyre. Pra pishenja që zemra është në rregull janë. Kur zemra e imponon personin të pendohet. Pra kur zemra i thot njeriu bëri istikfar, puno punë të mira, shko në xhami, kry urdhrat e Allahut xhela xhelalu, është alamet i mirë. Apo në çdo punë të mirë ka thonë ulemoja, kur e nxit zemra, zemra është në rregull. Në dy, kur nuk largohet nga obligimet e Allahut, e thirr Allahu me kryeni urdhën, ai nuk largohet, zemra është alamet i mirë apo sinjal i mirë i saj. Kur i ikën ndonjë obligim, pikëllohet shumë, mërzitet shumë. Thirrje e zoni e akşamit, unë smujta me shkua, angazhoheni punë. Shumë thjesht, nin mërzim, nin pikëllim zemrën e tij është shenjë e mirë. Nën katër, secili prej tyre ka argumente, o dasni po koha nuk komprendon me sqaruar. Nën katër, ndjen kënaqësi në ibadete më shumë se sa në ushqim edhe në pije. Shumë një test i fortë, ha? Por Allah të regoni secili prej neve, bon vaki, të pakte një herë vetë me shkumë në një restoran mirë. Edhe qyshe përjeton qatë ushqimin e qatë dark ose qatë drejk. Nëse ndodhë që ibadetet kër e kry namazin, agjerimin, zekatin, haxhin, e nin shumë ma të kënaqshëm vetin se sa qatë ushqim që ka honë zemra në rregull. Nëse është e kundër ta, po që mëzdime për shkru qatë ushqim që e këmë homër, është pak problem. Nën pes, kur të hynë në namaz, largohet nga i preokupimit e dynjas. Për testeve edhe për shenë që zemra është në rregull kur të hynë namaz, krejt preokupimit e dynjas i kalon parame. Se e kanë dëgju mesazhin e pejgamberit alayhis salam që thotë, kur të hyni namaz para se mi namaz, do të lënë dynjan për mbrapa. Ose llogaritni që kjo namaz i fundit. Nëse çështu i thot zemra njeriu në rregull është zemra. Pastaj preokupim kryesor për ta është të jetë Allahu dhe për Allahun. Pra preokupohet për çdo sen për Allahun. Ta e punoj, nëse kështu i thot zemra njeriu atë në rregull është. Ta ruan vlerën e kohës më tepër se sa pasurinë e tij. E ruan vlerën e kohës më afru te Allahu më shumë se sa pasurinë, është gjithashtu alamet e mirë. Të përkujdeset në rregullimin e veprave, më shumë se sa nënën formale. Gjithashtu është një alamet i mirë i saj, edhe kanë betë edhe faktikisht shenjat e zemrës së smuar, mirë po dhashtë Allahu xhela xhelaluhu që herave tjera të shpjegohen këto, edhe shumë çka, pra, cilat janë alametet e zemrës së smuar, çka e prish ibadetin, çka e prish, çka e njollos zemrën, çka ne rrezikon ibadetet. E kështu me radhë, inshallah, edhe ligjërues tjerë ligjërojnë këtë. Ne lutim Zotin xhela xhelaluhu që të ndriçon zemrat tona me ibadet, që të zbar zemrat tona, që zemrat e jon të jetë e kënaqur e lumtur në jetën e kësaj bote, edhe kur dalim para Allahut, Allahu është razi me neve. E lutim Allahun xhela xhelaluhu që të bën kabull, të pranoj të gjitha veprat tona dhe të juat. Allahu i shpërblet për ndëgjim. Alhamdulillah.